Sali Berisha në mbledhjen e grupit parlamentar. Ti të vërteta. Dhe shef këta mafioz të paskrupu se si sikur t'ishin në shpella gjenë çdo mënyrë manovrimi për të ruajtur marveshjen Rama Doshi me gjinushin e kryet akademis, s'ka gjë më të turpshme. Çdo akademi ka një mosh pensionimi. Dhe tani çfarë ndodh? Fshihet gjinushi pas Ismail Kadares. Ka gjë më të turpshme. Po në qofë sërë problemi për Ismail Kadaren, urdo të votoj minem, akademik a vi, akademik i përjetëshëm, dhe nuk ka deputet që nuk e voton këtë ne. Ismail Kadares t'i ipe titull i akademik i përjetëshëm, se e meriton plotësisht, sepse ai është i përjetëshëm me vepra që ka krijuar. Ka asërst të rrisi shtip moshën e pensionit Skëndër Gjinushi duke përdorë atë si argument dhe të vetëm, po ka, kjo është fyrje, është turp. Po urdo, në qofë se e ke këtë problem, me ligjë e sankcionojmë, me ligj mund të kërkojmë dhe ta sankcionojmë Ferit Muratin qofë se pranon. Nobelist në fushën e studimeve farmakologjike, po mund kemi dhe të tjerë, unë nuk shqiptara më ka për. Po kjo është një anë, ta janë të amam si ata të shpelës raja, të patur, vepron njeriu në këtë mënyrë dhe shifsi procedurën si i ndjekin. Po, ata deputet, ata në sklever, të në sklever, që ata e kuptojnë që zveprohet në atë mënyrë, por dikton Rama Doshi, Doshi Rama. Pra, në pamjet parë, kemi të bëjmë me një amandament, jomor, kemi të bëjmë me një kapje të të mërshme. Dhe është modeli më i shëmtur i kapjes. Po kështu, ligji kanabisit, ligji i narkoshtetit, asgjë nuk justifikon kanabisit në Shqipëri. Por me Edi Ramën, Shqipëria është narkoshtet, tipik, i vetëm në Europë, dhe kanabis e ta dini ju, mbulon vendin, po tani ka filluar të mbuloj vendin në opiumi, lulkuqja, popi, ato kanë arritë, po mbilim dhe ju garantoj që ato do të zëvendësojnë të gjitha prodhimet tjera, se janë shumë herë më të shtrejta se sa kanabisi. Dhe këta s'flasin fare. Këti pa i operacione që bëjnë mashtrime policore sa arrestoj njëri të vetëm, kanë paraqitë nëjë të arrestuar, jo se janë të gjithë socialistë. Janë të gjithë partisë. Nuk arrestohat. Mbrohen nga partia. Plus, pasojat katastrofale që ka mbi shtetin, në radhë parë mbi shtetin mendor, dhe pastaj
një substancë që mbjell krim, krim dhe vetëm krim. Kjo është e vërteta. Me sigurisht do t'i kundërshtojmë me forcën më të madhe. Zonja deputete, zotëri deputet, sot njoftohet se Komisioni Europian pezulloi për shkak të korrupsionit fondet për bujqësinë shqiptare. Për shkak të vjedhjes dhe shpërdorimit nga këta kleptokrat të parave të taksëpaguesve të Bashkimit Evropian, që janë jetike për bujqësinë shqiptare. Por, përfundojnë të gjitha si pas hetimit të institucionit të Komisionit Evropian, shpërdorohen, vidhen dhe nuk shkojnë destinacionit e tyre nga agjensit qeveritare shqiptare. Najna del dhe Akademia e Çobanëve tani, dhe materniteti i mushkave. Matë famose kjo zonja Krisa. Bujar, mos u çudit. Ti nuk e di e ke njohur apo jo Xhebrogjikun. Xhebrogjikun. Pranaj thash po. Xhebro ai ishte drejtor i fermës Lakatumi. Ishte njëri me sens popullor, humor. Dhe një ditë, o me rajo se e marrë në atë në telefon nga Ministria Bujqësisë. E bërë krifësa në telefon të themi. Që kemi Xhebro? O, thotë, shumë mirë, thotë. Këtu, thotë, na kanë lindur mushka. Dhe punoj si që ishte, me vrapet e këministri, e në gjove lajmin qarfët. Pra, këta janë. Kjo do të kryon të akademit për në bush gjepat. Dhe duke t'i parë një e pa. Por nuk është vetëm kjo vjedhje. Unë i bëjë thirje Komisionit Europian në interesin më të mirë të shqiptarve, por dhe taks paguazve Europian. Të hetoj çdo projekt në infrastrukturë të Shqipërisë. Dhe janë jo të pakta. Komisioni Europian ka financime të mëdha. Shqiptarë duke din. Bypassi Vlorës është krejtësisht vepër e tyre. Dhe shumë projekte tjera. Se këta nuk vjen as një tabelë. Aty vjet tabela Sarilari, nuk vjet tabela Komisioni Europian, taks pagus Europian, që është e detyrueshme do tjetë aty. Si mirë njohje. Që më salivajnë dajnë pare të ka. Pra, është një lajmë i mirë kjo, optimist për shqiptarë. Sepse, forumi, institucioni, hetimori, Komisionit Europian, veproj dhe vendosi. Është rëndësishme shumë që të dalë në pa i gjithë, të gjitha përmasat e korrupsionit shqiptar. Zonja deputete, zotëri deputet, sot ka një polemik në çdo familje, në çdo bisedë, vjedhje të mërshme me incineratorët dhe arratisja e Arben Ahmetit. Ju e ndëgjuat
në fjalën e tij 16 minutash kreu i organizatës kriminale të incineratorëve Edi Rama nuk shqiproi një herë të vetë me fjalën arratisje. Ajo për Edi Ramën nuk ka ndodhur, sepse e ka porosit vetë. Asnjë fjalë. Shtetit, kombit, qeverisë, i arratiset zyrtari 2 më i lartë i ekzekutivit. Për bosin e ti, bos në organizatës kriminale, kjo nuk ka ndodhur. Ndaj dhe në një patrullsi dhe cinizëm ekstrem, rrahë të gjoksin, fliste për drejtsin me ministar në rati, por nuk fliste për ratin dhe paftyrsin. Patrullsi. Në një mungesë totale respektin ndaj qytetarëve, në një papërgjegjësi të plot, në një apel të hapur për secilin prej zyrtarëve të tij që të arratiset në rast se thirret nga drejtësia. Gjushi meriton një dekorat që nuk u arratis. 4 ditë për para ja thanë, dhe që bënin gjushit, i qorin policinë se gjoja po ja rrethon shtëpi. Eksakt kjo që u them. Që ik, u gjushi, nuk iku. Nuk iku, pse te ke dina i vetë, atë burge meritonaj, s'ka diskutim. Kurse ky, i arratiset, dhe pse ti fjalë, çka do thotë ju të tjerë, njëri pas tjetrit. A ka kjo patrupsi, hipokrizi dhe cinizëm me të mama i qytetarëve shqiptarë? Sot, çdo shqiptare ka të qartë se afera e djegëzve është afera e mema e vjedhjes më të madhe në histori gjerësot. Është afera e shekullit. Sikur arratisja Arben Ahmetit është arratisja e shekullit. Në 100 e sa vitet shtetë shqiptarë, kjo nuk është registruar. Që një zyrtar të thirrë ndrejtësi, zëvën skrimi dhe t'jam bafë, nuk kam. Por, sot, propaganda e Edi Rams është vërsulur e tëra për të fshehur me çdo kusht përgjegjësit e vërtet, drejtuesit e vërtet të organizatës kriminale. Sot bëhet gjithçka që afera qindra milionëshe e plerave tu atribohet dy personave dhe tre personave, Mirel Mërtirit, Klodian Zotos dhe Stella Gugale. Bëhet çdo gjë që të mashtrohen shqiptarët dhe të paraqiten këta si truri, si djajt me zile, si autort e këti dhe vetëm e vetëm për të mbuluar para shqiptarëve të vërtetën, vetëm e vetëm për të fshehur realitetin
se boste afers janë Edi Rama, Engjëlla Garçi, Erjon Veliaj. Dhe bashkëpunëtor të tyre. Vetëm e vetëm. Për të mbrojtur këtë kupol, gumzhin gazetarët që kanë bërë një pun të shkëlqyr në këtë transparencë, por me gjithate studiot televizive që kanë bërë një pun të shkëlqyr, janë dishpitar